As Acari dhe as Gripi Dashurmiq nuk na ndalojnë për të bërë me ju një bisedë nga më të ngrohtat në këtë fillim viti. Me Redi Jupin, mirëmbrëma Jupi. Mirëmbrëma. Shumë elegant. Duket që pak baklavake konsumuar. Faleminderit. Gati fare. Cinemati në formë si thmon. Marina Vjollca që ka akoma ato momentet prej Krishtlindje. Erdha nga emisioni Luanës deri këtu, kështu që a kupton sot lodhjen që do të kem. Buburrec, buburrec. Ja, ku, ja, regjia më të kapi me qëtësi. Buburrecan, i kam shpërndar një gjithë trupin. Mirë miq, e kemi nisur kështu vitin 2017 me procesin sportiv, është diela e parë e këti viti, sigurisht që sot nuk do të nisim me shumë entuziazëm, por në fakt do të flasim për problematikën në kampionatin shqiptar. Skuadra e cila për një kohë të gjatë, po përflitet shumë, një skuadrë e cila po has mjaft vështirësi, është Flamurtari, për cilën ne do ta diskutojmë mirë e mirë. Gjithashtu tjetër kemi realizuar një intervistë me Vjoresin Sinanin, ish futbollist i Vllaznisë, i cili ndër të tjera ka treguar edhe për vështirësitë që po kalon skuadra e Shkodrës. Kemi përgatitur edhe një kronik tjetër për trajnerët e huaj, të cilët duket se nuk kanë pasur as pak një ecuri të mirë në kampionatin shqiptar, si edhe Kina. Kina po trem skuadrat më të mëdha të Europës, Kina në futbollin botror me shifrat marramendëse që po ofron. Për gjitha këto, me të ftuarit tan. Sot për herë të parë kemi të ftuar një njeri i cili me deklaratat e tij gjithnjë ka bërë polemika dhe ka ngjallur konflikte. Zoti Sinan Idrisi, administratori i Flamurtarit, më urojë mirë se erdhët. Kënaqësi që jeni këtu. Se polemika. Të thuash të drejtën, të ndjeki nga fshati joti, thotë. Një drejtë e thënë, një larguar nga fshati. Nëse është polemik, një drejtë e thënë, atëre, nuk marrë përsi për etalonin e së vërtetës, por ndoshta është kuptuar si polemik. Pra, gjëra ndryshe nga tjerët. Kështu i bie. Okej, okay, elëm kështu. Gati nisje president, le të themi, apo jo? Jo, administrator, si duhesh. Administrator, president. Si duhesh, po ndaj. Në gjuhën tonë futbollistike president i ri shumë mirë situatës. Nga do nisnim një rrëfim të zotit Sinani për Flamurtarin, për futbollin në Shqipëri, për gjithçka. Nga do niste një diskutim? Nga do donte ta niste? Në mënyrë të drejtë për drejtë do të ishte testi i deficientit të vetëdijshëm apo inteligjentit ignorant. Dakor, kam marrë përsipër të jem deficient i vetëdijshëm në investimet e mia tek Flamurtari, domethënë i atij që rin ajër dhe merr përsipër të shigjetohet, as më shumë dhe as më pak, apo të polemizohet siç thonë ju. Sinani dashurmiq ekskluzivisht për ju në këtë fillim viti. Ka të forta sot, mos i humni. Kiara Tito, prezantuese Select, ju uroj mirë se erdhët. Gjithmonë kënaqësi të jem pranë jush. Faleminderit. Ju uroj gëzuar të gjithëve. Fillim viti të mbar. Edhe ne urojmë të gëzuar, shumë gëzuar. Shumë faleminderit. Ju duke ne që mbjonde. Po. Tani si ke vurituar të ndryshimin tënd kromatik? Ne tentova dhe unë që të bëhesha e bukur si Marina dhe si Luana, po ja që dështova dhe u thera. Jo, Kiara, jetë të bukur. Tek ngjyra ime natyrale. Ska të bëja, ska të bëj ngjyra flokëve me bukurin, ka të bëj me inteligjencën. Jo, jo. Jo? Nuk ka të bëj fare me inteligjencën. Po Manush, vetëm ti s'mund të flasësh, se ti s'je më brumë, ta dish. Çka ka ne i kështu situatë interesante, ke show busy, kush është me emrin e lakuar, kush është? Momentalisht janë të gjithë duke u qetësuar dhe duke marrë veten nga baklavaja dhe nga gjithë ushqimet e kush ka bërë ushqimin më egzotik, më të bukur? Këto tani më thëqik? Tani ka patur ushtime në Maldives, ka patur ushtime në Dubai. Kush ka ikë Maldives? Po të gjithë to që ka nevojë që të pushojnë duke qenë se kanë një ditë super të ngarkuar edhe... Po në thunë e jërë, në thunë e jërë, kërë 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 Ai, dhe mirë, gjatë emisionit. Gjatë emisionit, dhe atëm. Ti, o do me, Kjarë, në të ta përshë, do të thot një emër o s'ka, edhe di, Kjarë, thua e që në fillim, për Marinën do i them, gjitha dhe këmë osa zjasim, mësë më qëmëndi. Se për Marinën e kema. Jo, nuk e kisha për Marinën. Që është përsuar që i kështë lënë gjithë këqijat në 2016, po jo, ti negativitetin e shpalë gjithë monë. Artan Lakrori, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare, më mbrëmë më sërt. Po. E di që më bërë përshtypi ke gjithë kjo historie që janë nënçuan pak parë po. Këtë geopolitikën e re, kjo futje e Kinës në mënyrë pak kështu të dhunshme. Ata bëjnë plan 35 vjeçar për të ngritë futbollin, për të fituar kupën e botës. Çfarë do thotë plan 35 vjeçar? Çfarë mentaliteti kanë ata? Ka përshtypjen që shtetet serioze si ashtu si dhe kompanitë serioze të gjitha punojnë me plane afatgjata. Ëh. 35 vjet mund të jenë shumë për jetën e një njeriu, por për një shtet të madh nuk janë shumë. Kështu që nuk besoj që është një hyrje e dhunshme e Kinës, kjo është diçka që ka vite që punohet. Tani e kemi vënë re në basë këtu në Shqipëri, po ka vite që punohet për këtë gjë. Po janë serioze ata si tipa, mund t'ja dalin bankës e misile? Besoj se janë shumë serioze. Janë shumë serioze. Po. Eduard Prodani, drejtor i stadiumit që Malstafa, më mbron mirë se erdhët. Po e them kështu? Më mbron. Aktualisht. Kam ardhur pak më shëndosh nga viti i ri, po me të njëjtën ngjyrë flokësh.
për të qenë në formatin e prezantimit. Të këti kraut tonë. Nuk është e vërtet, Eduard. Në ekran nuk është në formë. Tjara, falemderit. Doja të bëja Marinën dhe shtolla. Edhe ai kështë mundunja dyërë të më bëjë mua, për nuk e bëndë. Prodan, qar presim të 2017 nga fundonit? Dere fundin e emisionit të frasi. Nga fund 2017. Qa i presim? Stadiumi kur mbaron njërë stadiumi? Stadiumi jëtë kur mbaron? Stadiumi mbaron për te 2017. Kur do duket në i gjëmë dhe se akoma gropa të pëse? Presojmë që shpejt do duket, që duke u rritur janë ca kolona. 2017, shpresojmë tema e re që është dëgjuar këto muajt e fundit është Liga e Futbolit. Shpresoj që presidentet të gjenë fjallën dhe të bërë një Liga e Futbolit. Se ka arë momenti, jemi afer? Po, me sa shof ka inisiativ, ka vullnet nga dy akrat, do me thënë federata dhe klubet, që të gjenë fjallën presidentet, besoj që se pengon gjë që sezonin tjetër të fillojnë me një Liga. Sinani Liga, qarë ides? Shënjita histori që këta e fillojnë janarë dhe në djetore në vitit tjetër fillon prapë. Ta cilët? Ta të federatës, do të rinë federatës. Ki parasysh një mdedje të vitit kaluar të mujtë shkurt më zgaboj. Më ndimot lutem, sepse është e problemi lobotomit pësaj në haresa tona. Me inisiativën e Federatës Shqiptare të Futbolit, është mdedur një tavolin një rumullakt. Se në Shqipëri nuk ka tavolin e të rumullakta. Në mujtë shkurt të vitit kaluar? Jo, ka disa vite, që fëse keni fjallën për... Mdedjen Elbasanit. Mledin Elbasanit. Oke. Pra, ishte një mom duke një rutin të rikës a konsme që nuk je përfundim. Nuk je përfundim, sepse nuk është Federata Shqiptare Futbol dhe që do të organizoj tavolinën. Do t'jenë ata që organizoj futbolin Shqipëri. Nëse inisiativa nuk meret nga ata që organizoj futbolin Shqipëri, kjo është një dështimi radhës. Pse jo rumbullakët, pse jo tërvizë e rumbullakët, pse tha që nuk ka tërvizë e rumbullakët në Shqipëri? Nuk ka, nuk ka shanse, sepse jemi në i vënd që duhet të diktojme vetokraci. Nuk ka një vënd që diskutohet në mjërë të qarë dhe të drejt për drejt. Duhet dikusht uni që të vendosë, haroni këtë histori. Në Shqipëri nuk ka tërvizë e rumbullakët, kjo është mëngese kulturës tonë në përgjithsi. Nuk ka shanse. Jo vetëm futbol. Jo vetëm futbol, nuk ka shanse. Ose nëse kenim tre goni. Unë nuk përfaqësoj federatën e futbolit edhe nuk e di për çfarë mbledhje bëhet fjalë, s'kam qenë. Por unë jam marrë me temën e ligës shumë vite për para, kur unë isha në federatën e futbolit, dhe u shkua shumë afër, kuptohet me vullnetin e klubeve, dhe u prish për çështje, unë besoj komunikimi, çështje më shumë taktika është vogla se sa parimesh, dhe besoj që ndoshta ka ardhur koha që këto të tejkalohen. Por, për të korrigjuar presidentin, ligat funksionojnë gjithmonë si marveshje me federatët e futbolit. Federatët është gjithmonë palë. Liga është një çështje biznesi. Ajo që ndodhë në fushën e lojës mbetet pjesë e strukturave tradicionale të futbolit, pra federatës e tja. Ajo që është jashtë fushës lojës, ajo pasaj meret përsi për nga Liga. Liga maksimalizon fitimet. Isakt, kur thoni është marveshje, po jo shtojtës. Nëse Liga do të ndërtojt si një shtojtës e Federatës Shqiptare të Futbolit, me fyren e fundit të radhës, kur u tha që do t'japim edhe $1 milion për këta që do të ndërtojnë Ligën, atëherë për mua është gjë që në nisje është dështuar. Pra nëse alfabeti kësaj federate fillon me një A të prishur, zhëja e fundit fare nuk do t'jetë e regullë, t'jeni cikurt. Nuk e di mbase ka drejt presidenti, po unë mendoj që... Unë jam i fundit që duhet të flasë për Ligën, sepse jam i fundit që kam mirë në këtë histori. Ka të tjerë parë me i duhet të flasë. Për këtoj që shikojmë, duke që nisja nuk është ajo që duhet ishte. Oke, kejnë të drejtë, rikë që mund. Në qofë se thashë, ndoshta po kryojët situata, kësha parasysh pikërisht atë, sepse ke rreth 1 milion, në qofë se ka një arsye ekonomike që mund të pengoj Ligën, janë pikërisht kostot. Kostot e organizimit. Në qofë se këto i vë federata, atere zhduket një arsye financiare dhe besoj që këto kësha parasysh që thashë me që kam dëgjuar, punët mund t'jenë vërë në vijë. Me gjitha të... Qështë kjo liga që thonë tapë? Dhe mundu e thë, sinani që tavolina fillim kanë qenë e rumullakët e futbolit, për kamarë pas e formë në vezës. Kanë dëshu tavolina futbolit. A, formë në vezës, asë ka të rrënë? Kurse, do të thëja këta. Zoti Sinani, ma dojgjë pak, me gjitha të do të thëja që fillimi me që ata ndimojnë me $1 milion për të bërë ligën është një autogol shumë i madhë. Sepse liga është një strukturë shumë delikate dhe nuk fillohet direkt i legu. Ti të regonë pasen me rakun tëndë. Ti nuk je palë më bashkëpunuse. Po ti sa legi ke borç futbolit, në qofë se ti do japësh $1 milion për bërire ligës. Kjo kjo ligja që mungon, ke bërë një logarin, sa ka numër klubet nga mungesa ligës. Kjo është fatura $1 milion që do bëhet liga. Dhe ajo nuk është qështje financiare. Ajo qështja financiare më duket mua është problem shumë i dhe i fundit. Në më thënë ti ke njerëzit pa përgatitës o për bërë ligën. Sot liga jonë egziston kokën e njerëzve se si ndërtojnë raportet me presidentin. Kjo është liga që egziston. Dhe gjithë klubet kanë raporte, si i kanë.
keq mirë Sinani, tjetri ka shumë mirë, njëri puthet, njëri armiqësohet, njëri tradhtohet, njëri flirtohet. Kjo është liga që ekziston sot. Dhe sot është derivat i marrëdhënieve me presidentin. Dashuritë e mbyllaja çojnë pasaj ose armiqësitë e mbyllaja siç vuan flamurtari. Përveç problemeve që ka pasur flamurtari, vuan dhe armiqësinë e tyre. Por mos krijohet një ligë, mos është serioze kjo puna e ligës, mos i bën mirë futbollit, Rediovi. Pra e kapë mirë, do të them. Fundi i asaj që the është qëllimi. Liga është një mjet, për të rregulluar garën, për të rregulluar klubet, për të rregulluar financat e klubeve, për të cilë njerëz stadium etj. Me radhë. Liga është një mjet për këtë. Ky është një mendim personal, sepse nuk është se jam futur shumë në këto, po e di që ai 1 milion dollarësh për shembull është para që është që shpenzohen për arbitrat. Nuk është se është në Indim Messi, po jepet 1 milion dollar dhe fillon në ligën. Do janë të njëjtat para që paguhen, që do paguhen prapë, domethënë që duket sigurisht në një para që do jepet. Dhe pikërisht kjo është ideja që klubet do të thonë më në fund të shkëputen nga varësia ekonomike, po themi nga federata. Po themi varësi ekonomike që ajo është shpërndarjes drejtës televizive, sepse në momentin që flasim është federata që negocion të drejtën televizive të klubit, është ajo që është shpërndan sipas kritereve të caktuara më shumë, nuk e di si kanë caktuar, sepse nuk duhet të futen, po nuk është drejtë. Në fund duhet ta zgjidhin vetë me njëri tjetrin që ta ndajnë këto klubet. Forma e organizimit të klubeve nuk është ajo e durë atje me radhë. Gara, ajo që është më e rëndësishme, nga cila gjenerohen të gjitha ato që po flasim. Nuk është ajo e durë, më thonë njëri që është i kënaqur me garën që po luajnë. Dhe ka ardhur momenti që klubet ta marrin në dorë garën e tyre, sepse në qoftë se ata merren vesh me njëri tjetrin, asnjë s'do të përfshihet. Si mund ta marrin klubet? Hiç, ata është në interesin e të gjithëve. Ka ardhur koha që të gjithë klubet janë të interesuar. Nuk ka asnjë që mos jetë pa interesuar, që mos krijohet liga. Ka më shumë gjëra të përbashkëta se sa gjëra që ndajnë. Do të thonë është momenti që klubet të mbledhin me njëri tjetrin, të gjejnë gjurmë përbashkët, të krijojnë një ligë e cila të prodhojë një garë, sepse gara pasaj do difuzojnë shina të rregullat gjithë. Në momentin që nuk ka garë, në momentin që domethënë klubet janë në varësi të ndarjes, domethënë e tham në emisionin e kaluar, mos ta përsërisim më, që rezultati domethënë nuk caktohet nga ajo që bëhet në fushë, po caktohet nga fenomenet e tjerë, atëherë i humb çdo gjë që këta që kanë, kapitali, lojtarët, biletat, të ardhurat të drejtë rizive etj. Me radhë. Po të shqetësoje? Në vim të asaj që thotë Redi, shumë rëndësishme, që me sa duket, me sa shohim nga komentet dhe nga diskutimet që bëhen, klubet nuk e ndjejnë shumë të tyre kampionatin. Është i tyre, por nuk e ndjejnë shumë të tyre. Se? Por nuk e di, por rrethana nga më të ndryshmet. Mase na... Ja kemi zonë Sinani, është vërtet një zonë Sinani. Atere, Liga, më falë të ambaroj. Liga, ndoshta do t'i ndimoj të ndjejnë si të tyre. Sepse do t'jenë 10 veta që ose 10 përfaqësues që mbledhen ai tavolinë më superiore se sa ishte para. Kjo është ndoshta është pak absurde, por kjo që po flasim ne është gjë e fundit që duhet të diskutojmë. Nëse do të krijojmë një ligë me cilën do ta krijojmë, do të kemi një partnership me entitet publike. Kjo është çudia në këtë vend. E dini ju që të gjitha klubet shqiptare në masën absolute pronarën e parë kanë entitet publike? Janë gjitha bashkitë e derivatet e tyre? Do të thonë nga një anë themi duhet ndërtojmë një ekonomi kapitaliste, nga ana tjetër sistemi bolshevik i të menduarit të çon përsëri me ndet publike. Pra ka 1 milion. Ky është problemi i parë. Ky është problemi i parë kur unë dal her pas here dhe them zotrinj, duhet të privatizojmë flamurtarin, duhet të privatizojmë flamurtarin. Gjitha portalet tuaja fillojnë avazi Idrizit. Pra nuk mund të flasim ne për një ligë redi, një ligë realist kapitaliste kur aksionerët e parë janë ndet publike. Domethënë duhet të flasim me kryetarin e bashkisë të Durrësit, me kryetarin e bashkisë të Tiranës, me kryetarin e bashkisë të Shkodrës, lutem. Situata ka ndryshuar. Ka ndonjë klub që është ende i varur? Mirë, një rast konkret për ashtu Partizanin, hajde të flasim bashkë. Të gjithë Partizani, Tirana janë Korça janë të gjitha me shumicë aksione që janë të menaxhuara nga privat. Asnjë klub shqiptar të privatizuar. 100% jo, a? Nuk ka sa quhet i privatizuar, çka quhet i privatizuar? Një shoqëri aksionere që ka shumicë aksione është një privat, është një klub privat. Nga gjitha pikpamjet. Tirana, me sa di unë, ka... Tirana ka shumicë aksione. Tirana ka një të drejtë koncesioni për 18 vjetë. Nëse ju i quni të drejtë private, këtë ore shikon, në Shqipëri ke privatizuar Alt Telekomin. Nuk do të bëj publicita okulta tani për firmat e tjera. Dhe Alt Telekomi ka 1% e shtetit. Të lutem, dhe këtë nxjerë si aksion në shitja ma. Pa ke emrat përvecim, por... Pra, në Shqipëri nuk do të ketë një proces privatizimi për industrinë e futbollit. Në parim jam dakord, ëh. Nuk është e turshme të flasim për industrinë e futbollit. Në këtë vend nuk flitet për industri, nuk flitet për bilance. Unë me logjikën time u thash pak më parë, që quhem një deficient i vetëdijshëm, sepse nuk ka mundësi ti të kesh një aktivitet kapitalist dhe për 3 vjet bilancat tuat janë minus, janë negative. Jam absolutisht dakord. Jo, jam absolutisht dakord për këtë çështje. Ne përpara se të shkojmë tek liga, duhet të kuptojmë kush jemi. Natyrisht. Aktorët cilët janë? Pra vini re, ke patur klube shqiptare që pa 8 apo 9 vjetë kanë qenë kampion, sot janë ligën e dytë.
Pra, është faktori individ që mban në këmbë këto. Nuk do të jetë faktori individ. Larg qoftë nëse një ditë Safeti, miku im, heq dorë nga kuksi, ç'do të me kuksin? Pra, nëse ne nuk e kthejmë këtë në një industri futbolli, ne flasim kot. Po ky diskutim është bërë dhe është thënë që shpëtimi i kësaj është komercializimi, pra, kthimi është një vullnet më i madh se sa vullnet federatist, vullnet shtetëror. Shikoj dhe ky, jo, është një strategji e shoqërisë tonë. Nëse ne, shikoj, Redit jemi të qartë për një gjë, kam 2 vjet apo 3 vjet që kalojnë kalvarin bashki, këshill bashkia. Kam ditën histori. Kam ditën histori dhe të paktën ju kroj shans juve këtu që tek luar nuk paguat, tek luar nuk paguat shtyni kohën, e kupton? Po asnjë nuk pyet pse. Nuk pyet pse, çfarë ndodh. Pra kërkom, më kanë thënë që 3 muajt e parë që ne do të provojmë flamurtarin. Shaka e radhës ishte kjo. Tani do të provojmë sistemin. Okej. Okay. Unë them në Vlorë duhet të ndërtoj fusha sporti, duhet të ndërtoj një stadium të ri, duhet të ndërtoj unë dhe kompanitë mia, do të hyj për turizmin në sportin Blonjat. Okej. Okay? Si do të hyjmë në këtë strukturë? Nuk ka ligj në Shqipëri. Nuk ka, ti je i sigurt për këtë. Bashkia i thopin Ministrisë së Ekonomisë, Ministri i Ekonomisë bën të paditurin. Dakord, dhe kthehemi prapë me para. Shikoj, është e vërtetë që ka një lloj ambiguiteti në kuadrin legjislativ, jam dakord me ju, por aty ku ka pasur vullnet, çështjet janë çuar përpara dhe klubet janë privatizuar. Më besoni për këtë. Për vullnet politik. Rasti politik, na. Atëherë, nëse kjo politike dhe edhe lutem, nëse kjo punë ngelet në dorë të vullnetit politik, ne kemi falimentuar. Rasti i fundit, të them një, ta them shumë shkurt fare. Djathtizmi, unë nuk jam politikan vet, nuk më intereson politika, dakord? Djathtizmi si vi politike është pro pronës private me stadion. Në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak në Vlorë, nëse 15 veta kanë votuar pro privatizimin të flamurtarit dhe 12 kanë votuar kundër, 12 çaj i përket grupimeve të djathta të qytetit. Pra, nëse e lëmë këtë punë në vullnet politik të kapriçave të radhës, jeni të sigurt që kjo punë nuk bëhet. Okej, okay, se nisëm hevi dhe rënd. Me një fjali, si zgjidhin King to Hallet? Kam përshtypjen që në kinë ulen njerëzit dhe bisedojnë me idenë për t'i zgjidhur. Në kinë ulen dhe i bisedojnë këto gjëra njerëzit. 30 janë në media. Ne i diskutojmë me lakia, ne i diskutojmë me çaj, ata e kanë mendim më të freskët. Ne, do të thënë, kjo që të thash. A, do të thënë, diskutimi është njerëzit ulen edhe bashkëpunojnë. Është ideja për t'i çuar gjërat më përpara. Nuk është ideja për të nxjerr gishtin që e ka filani apo. Pa mi kjara se ti vije thotë do vi ke procesin bëj galla. Ta shet si situata këtu të bëhemi bashkë me tavolinë dhe të sqarojmë diçka. Themi. Sepse gjithmonë do dalin njerëz që janë kundër asaj gjëje që po fliten ose të tjerët janë ndryshe me mendimin e. Ecim me hallet tona. Mirë, tani si më një herë me flamurtarin. Pak disa problemeve zoti Idrizi Cekun, ne do të shohim të tjera vështirësinë në cilën flamurtari po kalon. Zoti Idrizi ka 2 vite që është në drejtimin e flamurtarit dhe shohim rrugtimin e tij. Flamurtari është skuadra e parë shqiptare financuar nga sponsor shqiptar dhe të huaj, duke sjell sinjale se kjo do të ishte zgjidhja që i duhej një futbolli në krizë financiare që ka prekur të gjithë botën. Nuk mbërritën paratë sheikëve apo të kinezëve, por edhe të turqëve ishin mjaftueshëm për futbollin tonë. Sidomos kur grupi financuese të përfaqësuar nga administratori Sinan Idrizi shpalosi një projekt investimesh afatgjate për fshirje jo vetëm futbollistëve dhe projektin e stadiumit të ri, por një projekt për të gjithë sportin Vlonjat që mbante emrin Vlora Sport. Përkrah kryetarit të bashkisë zoti Shpëtim Gjika Sinan Idrizi dhe i tërë grupi investitorëve morën në dorëzim skuadrën. Bashkia e bindur nga projektet në letër dhe investitorët nga premtimet e paraardhësve. Pra për mua objektivi i parë dhe i fundit, aja dhe zëja ime është respektimi i fanelës dhe i ndjenjave të tifozërisë Vlonjate. Por fanela nuk ishte një simbolik që respektohet nësa duket si kishin menduar investitorët e rinj. Ende pa shijuar garan sportive emër i flamurtarit vjen në raportet e UEFA-s, si skuadër e dyshuar për tolerime, gjë që shëndroi edhe Idrizin pas shembullit të Koçë Kokdhimës kur ishte presidenti i Apollonisë, në presidentin e dytë që dorëzonte skuadrën pranë prokurorisë për hetime të mëtejshme. Nuk ka burr nëna në Shqipëri, nuk përdor patut tjetër sepse nënat për mua janë të shenjta që të akuzoj ekipin e flamurtarit për tolerime. Nëse unë dyshoj në thashë themnajën e famshme që ekziston në Shqipëri, flamurtarit, lojtarët e tij tolerojnë një gjë, unë marr hapin e parë dhe ekipin tim dhe stafin tim, duke filluar nga presidenti, nga administratori dhe çfarë ka, ia vetë ofroj prokurorisë së Shqipërisë për të vazhduar hetimet penale tashmë. Rezultati nuk është në dorën time. Akuzat publike bën një kundërshtar të organit të futbollit shqiptar, duke përshkallëzuar fjalorin e më pas në të shkuar. Megjithatë, Idrizi vazhdonte të shfaqej më protagonist se skuadra, e cila në mungesë rezultatesh përmendej për shkak të administratorit dhe debateve të tij publike. Problemi këtyre i dashur mik është problemi këtyre që ka mentalitetin e vdekje fashizmit liri popullit. Ti punon, rroptohesh, borxhohesh, investon, vjen dikush të thon, shko.
Ngritja e zërit për drejtësi dhe ligjshmëri Lana Arez del nga dalë disa premtime, së bashku me korrektesën financiare që solli jo pak probleme. Paniku i krijuar nga mungesa e rezultateve detyruan Idrizin që të vendose për largimet e trajnerëve. Ndëshkimi lojtarësh duke hapur plag të vjetra, mospagimin e kontratave të së tashme për arsye disiplinore dhe atyre të mbartura nga e shkuara. Klamurdari nuk është timi një, klamurdari është i gjithëve. Sot unë kam thënë herë pas here këtë, nëse ka dikush që e bën më mirë nga mua, patjetër që mund të vijë ta marr përsipër. Miqësia e prishur mes Idrizit dhe Gjikës nxori edhe publikisht problemet e kontratave paralele apo borxheve të së shkuarës. Një zbulim ky për administratorin Idrizi, i cili nuk u kursye duke çuar çështjen deri në prokurori. Ndërkohë që nga ana tjetër ish presidenti Gjika bënte thirrje për të zgjidhur çdo ngërç pa shumë zhurmë. Federata ka një kontrat me Sadiun të zotit Gjika. Kurse në zyrën e tij është një kontrat krejt tjetër. Unë kontratën antiligjore individuale që zoti Gjoka ka bërë me zoti Gjika përpara se unë të merr flamurdarin, nuk e njoh dhe nuk e paguaj. Edhe zoti Idrizi kur e ka marr, ka qenë i ndërgjeshëm që klubi ka probleme, ka vështirësi, nuk është një ndërmarrje e cila fut sondën, nxjerr naftë edhe më njëherë do ta shesësh në tregun apo në bursën e naftës, është një ndërmarrje e cila më shumë se sa financë ka brenda dashuri edhe respekt për fanellën dhe për qytet. Unë pranoj të jem pjesë e ndershmërisë i ndëshkuar, se sa të bëjmë pjesë e prostitucionit i pandëshkuar. Bëj thirrje zotit Idrizi të uli tonet, sepse ekipi nuk e ka pronë private, ekipi është në administrim të tij, po është pronë dhe aset i Bashkisë Vlorës. Unë thjesht jam detyruar që tashmë ligjërisht si thos dhe një ish miku im, jo ish armiku im dhe miku i ri, ti lë llafet Idrizi, unë pikërisht të bëj për llafet dhe çfarë kam tashmë me letra, e kam mirë apo keq, e kam bërë unë mirë, apo ka bërë dikush keq, apo unë keq, ti shikojmë, po zbim lëra fjalës tashmë. Dhe i në pritje të gjetjes së drejtësisë flamurtarit ju hoqën 6 pikë të pakthyeshme. Trajneri Magani u largua si konfirmim i krizës disa mujore financiare. Kemi një humbje imazhi, kemi një humbje sportiviteti, po besoj se shumë shpejt do të jetë një histori e skaluarës. Por humbjet sportive nuk fshihen dot as edhe përgjegjësia e administratorit, i cili ka marrë përsipër të gjitha kostot me flamurin në dorë të vënies së drejtësisë dhe të ligjshmërisë në futbollin shqiptar, duke e lidhur mbas 2 vitesh emrin e skuadrës së flamurtarit më shumë me humbjen, me shpresën se një ditë të gjitha ato projekte dhe letra mund të kthehen në realitet. Ka një shprehje shumë e bukur hebreje që mua m'pëlqen: humb dhe bëu njerëj. Të shpresojm që ndoshta të bëjmë edhe ne. Zoti Idrizi 2 vite e gjysmë në drejtimin e flamurtarit, shumë zhurmë edhe shumë peripeci nga e gjithë situata në këto 2 vite e gjysmë. Më thoni pak kështu një fjali të fillimit. Çfarë konkluzioni keni nxjerr apo çfarë keni mësuar nga kampionati shqiptar? Çfarë konkluzioni kam nxjerr? Është lehtë të nxjerrësh konkluzion, është vështirë ta mbash mi shpatullën e konkluzionit. Mos të nxjerr pasaj se do fillojmë nushi do nxjerrni përfundim tjetër. Thjesht kam kërkuar rregulla loja, asnjë gjë më tepër. Kam marrë përsipër dështimet e mia. Kur nuk marr përsipër të atribuoj tek të tjerët ato që bëj unë. Jemi të qartë për këtë gjë. Nëse them që nga ana sportive, nga ana rezultateve ka një njerëz që ka dështuar, jam unë që kam dështuar. E marr përsipër përgjegjësinë time të plotë. Keni kërkuar rregulla loja dhe ligjet barabarta për të gjithë. Për të gjithë. A keni pasur edhe mbështetje nga kolegët e tu apo jo? Unë komentoj çfarë bën kolegët e mi. Kur kam thënë marr përsipër përgjegjësinë time që kam dështuar në rezultatet e mia sportive, jam po kaq krenar që kam fituar në anën time civile. Kam fituar në anën civile sepse ka 3 vjet që Bashkia e Vlorës në buxhetin e saj për sportet e ka shifrën 0, jam unë që investoj. Të paktën kam fituar qytetit tim 1.5 miliardë lekë të vjetra. Jam unë që paguaj rreth 400 milion lekë të vjetra në vit tatime. E them me krenari këtë. Nuk ka asnjë nga kolegët e mi të përballuat me mua në këtë temë. Pra anën civile kam fituar. Nëse keni dikë që mund të tregoj se si ka paguar flamurtari para ardhjes time në zyrën e tatimeve, si kanë qenë qytetarët, futbollistët e flamurtarit në anën tyre civile, thjesht ju jap anë krahasimore ku i them që flamurtari në kohën e zotëris që ishte para me paguante vetëm 2 milion lekë të vjetra tatim. Në kohën time sot paguajmë 40 milion lekë të vjetra. Ky është ndryshimi që unë kam fituar. Po pse vazhdoni në këtë biznes? Pse vazhdohet futbolli shqiptar? Un kam një projekt që quhet Lora Sport. Nuk ka lidhur vetëm me futbollin e flamurtarit, ka lidhur me strukturën e flamurtarit. Mund të më pyesni për shembull ç'bëhet me ato fotot e bukura që na treguat. Patjetër. Pra, kjo është historia që pse kur tha mirë ne kaluar në një në studiat kur kemi ardhur në Turqi, kam thënë thjesht na tregoni dhe na mundsoni që ne të investojmë në Shqipëri. Marr përsipër të them përsëri, ne ndërtojmë stadium në Vlorë, nëse Vlora privatizohet më një herë, pa kull. Jeni të sigurt për këtë?
Se shef nga i, a i s'ka lidi me kullën. Jo, është drejtori si Jamal Safës. A më tha drejtori? Kësë është arkitekt. Po e më, nuk jam kundër arkitektit kullës. Unë them, ne ndërtojmë pa kullë. Vetëm të lutem në tregojmë, në kryoni mundësit të ndërtojmë. Po ju doni stadiumin, doni që të... Klubit privatizohet me gjithë stadionin. Jo, kemi një projekt, ne kemi një projekt sportiv, vetëm sportiv, kemi vënë kushtet tona, pa tjetërsuar asnjë gjë. Pra doni të merrni stadionin nga bashkia në një formë privatizimi? Flas për asetet, çfarë mund të ketë. Asetet çfarë mund të ketë, flas pallatin e sportit, flas stadionin, flas peshngritjen, flas mundjen. Çfarë quhet Vlora Sport si paketë? Pra quhet paketa Vlora Sport në këtë konsiston, pra në një strukturë sportive. Pra ne kemi një ëndër për të ndërtuar një qytet që ndërtohet mbi të ardhmen turistike sportive. Nëse ne flasim për një turizëm elitar shqiptar, fatkeqësisht po të jemi me këmbë në tokë, do të themi që turizmin kulturor nuk e kemi. Turizmin trashëgimtar e kemi me pikpyetje, do më kritikojmë pjesa tjetër këtu, po unë kështu mendoj. Një nga pikat që ne mund të konkurojmë, dy konkurentët tanë, Tivatin në veri, Kotorin, dhe Korfuzin në jug, është turizmi sportiv. Element tjetër nuk shikoj. Jo, e kuptova, po unë desha, në qofse mund t'ju pyes për mekanizmin, çfarë i propozoni bashkisë? Propozoni që t'ja u japi këto me koncesion, t'ja u shesi, t'ja të bëni gjeni formë ndërmjet me bashkëpunimi këto asete pra. Sepse shumë e rëndësishme asetja pra. Nuk ka lidhje vetëm me bashkinë, na bashkia e hapin e parë, pjesa e dytë ka lidhje me Ministrinë e Ekonomisë. Ne kërkojmë të investojmë aty jo si bashkisë, kuptohet. Nuk ka pronë bashkie, ka pronë shtetërore, bashkia s'ka pronë. Ka vetëm një stadium që nuk e di as vetë se cilët e ka. Nuk e di, po ta keni, nuk e di nëse keni pamje të stadiumit flamurtarit. Jam dakord. Shikoni të lutem midis dy fushave, redje di shumë mirë, ka mbir, nuk e di pse ka mbir, pyesni ishin para me, ka mbir një apartament 10 kate. Ë? Ka mbir midis dyre, pra, flasim për dashurinë për flamurtarin. Flamurtari është në zemër. Midis dy fushave tani kemi një çiban. Okej? Okay? E kuptova po, një kull. Nuk e di çfarë është. Paske kulla. Paske kulla. Çega kulla. Paske kulla. Për këtë stadium pa kull. Kulla ka gjetur. Paske ka kulla tjetër po. Dhe me bukura kush është? Që si pasojë këtyre kullave, flamurtari nuk ka hyrje më në tribuna C. Për shembull, kur ju komentoni tifozët e flamurtarit që braktisin stadiumin në minutën e 70, keni mungesë informacioni. Njerëzit ikin sepse nuk ka dalje. Daljet i kanë zënë kullat dhe të tjerat ndërtimet pa leje nga dy akrat. Ka vetëm një hyrje në cep dhe njerëzit e shkret për dalë sa më parë sepse është një deriçk e vogël. Ikis nuk largohen, por shkojnë tek cepi, mblidhen këtu. Jam dakord, po nëse mund të vazhdojmë flasim për projektin sportiv. Unë e di që ka një lloj ambiguiteti për çështjen e prosive, por për shkakun Tirana janë shumë mirë të zgjidhura. Stadiumi Selvan Stërmasi, ish stadiumi Dinamo, se do më korrigjoj gëzimi, është pronë e plotë bashkisë. Ndërsa Qemal Safa, për shembull, ishte pronë një shoqërie aksionere që ishte 100% pronë shtetit, por u transformua. Kujdes me atë pronë për bashkisë, atë ka investuar në Ridalin Lili. Unë jam shumë i sigurt që mundon pak. Ke mungesë informacioni. Ke mungesë informacioni. Ridalili ka të njëjtë drejtë 18 vjeçare të posedimit. Po. Pas 18 vjeçës? Po. Do të ndodhë diçka tjetër. Normal. Pra, nuk mund të thotë, shikoj, nuk ka logjikë ekonomike. Klubi është privatizuar, më falni, klubi është privatizuar vetëm si klub, si emër, pa asete. Shikoj, rasti konkret, nëse unë marr për sipër investoj në Vlora Sport, dhe zotrinë nderuar të bashkisë Vlorë më japë vetëm një të drejtë 30 vjeçare për të vazhduar aktivitetin tim. Më tregoni unë si do t'i rikthejmë mbrapsht të ardhmen. Natyrisht që si kthehet. Pra, kur them nuk ke mundësi, ose jeni privatizoni me Shqipërinë 1 euro, ose jepeni me 99 vjet në përdorim. Pra, kërkoni garancitë bankare, vini rregullat të, domethënë, strikte nga më të rëndat, në mënyrë që të largon aventurierët, bllokoni asetet financiare aty që do të vinë aty dhe i lejoni të punojnë. Por nuk mundemi dot ne të ndërtojmë, domethënë, unë nuk ka shanse të ndërtoj një stadium ku të ardhurat e mia ti mbledh për na 30 vjetëve, nuk ka shans. Në Shqipëri me të ardhurat mujore 150 euro, nuk mund dot të pretendosh që të ardhurat për stadiumin të jetë niveli të parë. Absolutisht e saktë, absolutisht e saktë. Po kjo nuk mungon vetëm për futbollin, kjo është. Kjo është një mungesë e madhe në të gjithë ekonominë shqiptare. Është shumë të mëdha, një herë tham që do bëhet si Barcelona, pastaj në stadiume të jetë tillë, do bëhet dhe Vlora Sport, domethënë një klub shumë i madh. Pse nuk rregulluat një marrëdhënie? Domethënë po të shikosh edhe intervistat që jep zoti Gjika dhe ato që thonë Juve, ju akoma keni shumë gjëra të pasqaruara me njëri tjetrin. Tha shikojmë flamurtarin me flamurtarin, shumë probleme përpara se të jesh pastaj që të dëmton politika. Unë kuptoj shumë mirë në tekstin kur thua ne stadiumi jon duhet pa kull. Ndërkohë ke problem federatën, do ke me politikën, nisi ekonomist nuk gjen mbështetje, nuk gjen ngrohtësi për të vazhduar planin. Si do vazhdosh? Do luftosh kundra të gjithëve? Do nxirrësh 11 veta në fushë dhe do luftosh vetë?
Shkë nuk bëhet fjalë për Ministrinë e Ekonomisë si është kundër të gjithëve. Ministri i Ekonomisë është shkodë një në Shqipëri e përdorë shumë mirë, do të rria ke një ambiguitet, pra ke një paqartësi. Ka një paqartësi, edhe njërë, ka një dëshirë nga Ministri i Ekonomisë për të privatizuar. Ka një dëshirë, domethënë ka ardhur kryeministri dy herë në stadiumin e Vlorës, ka folur për Vlorë Sport. Pra e përsërisë, nëse ne nuk do të jemi të gjithë në një vijë mendimi, që kjo punë nuk ka rrugë të dytë edhe. Kjo është ose privatizim, ose privatizim. Nëse ju doni ta mbani, mbajni. Nuk mundet dot unë të bëj një partnership me Bashkinë e Vlorës. Bashkia e Vlorës nuk e ka buxhetin më shumë nga 5 milionë euro. Nëse unë duhet të filloj investimet për shkak të pylli sotës, redi, nuk kemi dhomat veshje, ti e di shumë mirë këtë. Domethënë, futbollistët flamurtarë shkojnë me autobus, bëjnë seancë stërvitore, kthehen po prapë me autobus, lajnë stadium dhe ikin në shtëpi. Fëmijët tanë që luajnë atje, na i ruan një zot, nuk ka doktor, nuk ka rrufe pritë sa anës detit, më kupton, nuk ka kushtet me elementare, nuk ka më të shfarë flasim, ne flasim për akademi. Që janë këto më pralla? Mua më duket egzageruar, do të jemi pak më këmbë në tokë. Dhe u them shumë shkurt, hajde të ndërtojmë strategji reale të kësaj ekonomie, të kësaj industrie. Nuk është problemi, i problem i marrëdhënieve me Amerikën. Sot janë të kësaj lloji, nesër mund të jetë lloj tjetër. Flasim për institucione. Nuk është problemi Sinanit, privatizohet. Nuk është puna e Sinanit këtu. Privatizohet, ma nuk mos ta fitojë, mund të jetë drejtë me një grup tjetër që mund të. S'ka asgjë të keqe fare. Po të paktën tregoj njerëzve që ke realisht e duam Shqipërinë si gjithë Evropa. Po mi ka një gjë tjetër, ja do dal ke problemi sistemës që diskutuan çfarë bashk. Ju jeni thjesht administrator, nuk jeni pronar. Pse lëviz sistema e flamurtarit? Sistemi flamurtarit. Çfarë tendencë tregon ajo? Tregon shenjë privatizimi përpara se të bëhet zyrtarisht. Sistemi flamurtarit nuk ka lëvizur. Ti je sigurt në fanerat e flamurtarit? Ka ndryshuar. Jo. Sistemi flamurtarit lëviz vetëm me vendim të Këshillit Bashkiak dhe apo me vendim të bordit drejtues. Nuk ka lëvizur, ti je sigurt për këtë? Është kjo historia që ne thjesht duhet të bënim më gotike paraqitjen tonë. Ta kam thashë debat më parë, flamurtarit nuk ka patur sistem fatkeqësisht. Nuk ka. Nëse ju në arshiva dhe shikoni të gjitha ndeshjet e flamurtarëve të Barcelonës, të famshëm, me Partizanin Beogradit, nuk ke asnjë. Në qoftë se neve nuk do të kasim sistem me Partizanin Beogradit, atë Evropa nuk na lënde me një ndeshje në Kupën e Evropës. Nuk ka ekip që luan pas tem. Shikoj, okay. Ti je sigurt Beles mund ndërhyj Prodani? Nuk ka shans që ekipi luaj pas tem në Evropë. Mos do të thotë se ka qenë me përmasat. Ka qenë e varfër me dy iniciale. E thjesht pra ajo ka qenë. Pastaj fina fundit është një vlerë, mos një traditë. Gzim, gzim. Ju thoni ta murtarin në zemër, dashuri për Vlorë. Po njerëzit në Vlorë pyeten. Pyeten njerëzit në Vlorë. Gzim, mos u ndihmoni. Ja murtari mund ke pamje. Kliko shumë thjesht në YouTube. Ke pamje. Është një të marrësh pjesë në Evropë. Pastaj. Gzim. Nuk ka rëndësi. Flamurtari Barcelona, flamurtari Partizani, flamurtari dhe në vitin 2003 nuk ka patur stemën F. Nëse ke problem, t'i japun arshivën time, unë nuk të thash dhe një, nuk marr rolin e përsipër antikapatit, dashit marr kështu vendime drastike. Ti je i sigurt flamurtari nuk ka patur stem, ka patur një F V në vitet 75, dakord? Dhe kjo është e pas vitit 2003. Vërtetohet i të kundërt dhe të kërkoj unë ndjesë ty. Nuk ka shanse. Dhe ne thjesht çfarë bëm, ta thash edhe pak më parë. Okay. Konturuam një sistem të lloj tjetër. Filluam pra. Rrethin e përjetësisë. Pra është një rreth i rrumullakt, jo një historikoti me një F farmacie. Një rreth rrumullakt, përjetësia në simbolik. F gotike, gazeta e parë nacionaliste shqiptare, gazeta Diellje Faikonitës, simboli nacionalizmit të qytetit. Ana tjetër, flamuri gjysma e Marigoposios. Pra nga Ismail Qemali. Qa? Dhe flamurtari 1923. Do të thonë ja fut 4-5 element, pra, bën element i biçë sistemi ka ndryshuar. Jo, edhe një, por nuk është e paraqitur në Këshillin Bashkiak kjo sistem. Nuk ka flamurtari luar me fë, nuk ka dalë. Kjo është vetëm te logo e autobusit. Autobusi si përfundim pronë kujt është? E dini? Autobusi i flamurtarit. Presidentit. Ja skuq. Kjo është gjë më e bukur. Kjo është gjë më e bukur sepse dhe për autobusin që unë sjell, duhet marr leje nga Këshilli Bashkiak në planin tim të investimeve. Që nuk e kam të drejtë akoma, histori. Në pamjet parë, kjo burokracia duket sikur është mirë që mos jemi anarkistë që të bëjmë secili gjërat që duam. E ke shumë gabim, sepse kjo pamje parë më pikrisht më godet në pikën time më të mirë. Unë nuk jam modest, në anën financiare aty më godet. Nëse banka ime korrespondente në diligjencën e saj, mua më ban 3 muaj dhe me pyetësorin, ti je një administrator, pse vitin e tretë të humbjeve nuk deklaron falimentimin? Unë këtu goditem. Kemi një foto të Vasil Rucit në ndeshjen me Barcelonën për ta parë, nuk duket se ka drejt Sinani, por gëzimi do të thotë që stema ishte vetë Vasili ishte stema. Ta shohi. Jo, më ose nuk them që ishte Vasili stema, jo. Ja ku është? Ore. S'ke shans. Po çat ju zdallohet aty zgjuhet që është Vasili. Na kënaqni. Okej, hiqe, ka Vasili.
që është Vasili diskutohet, po kjo kushtim është në gjë këtu? Jo. S'ka pas, s'ka. A mund të s'ka shans, është kal. Inicialisht kol kushta, kol kushta golin Beograd. A mund të bëj sajm se çështja e temave në atë kohë nuk ka pasur. Dëgjoj, dëgjoj. Regjistër. Nuk kjo ka një rëndësi më tepër simbolike. Po çfarë thotë për ndryshimin e tema? Ne do të prezantojmë në këtë moment disa stema të tilla, e bën në vlorë 2014 ndron stemën. A kupton logjikën ti këto? Real Madrid e heq kryqin mbretëror atje për një sponsor, një grup deficientësh në Shqipëri, marrim këto gjërash. Po jo, ka një gjë që ka logjikë. Edhe kompanitë më dha për shkak Adidas e ka ndryshuar logon. Patjetër, patjetër, patjetër. Pra ka momente nuk është problem me ty. Nuk qendron vetëm te logo, logo. Ka një gjë. E ndryshon marketingun për çdo gjë. Nëse tjetër, nëse do ishin juve. Nëse ishin bënë kësaj logjike, që në futboll të ndryshojnë sistemat si mas sponsorit, gjithë njerëzit kishin sistema kineze sot. Atëherë kishin mbajtur dhuni sot sistemat e kineze. Sistema kineze. Por në basketbol për shkak ndryshon sistema se është vlerë marketingu. Në futboll Nuk e ndryshon asnjë sistem. As to iri që ndryshon Interin. As kinezët nuk e ndryshon Milanit. Ma gjithë sistemin ku e ka? Jo, ka drejt, ka drejt, ka drejt. Por federata e ndryshoi sistemin para europianit. Po s'ka vlerë. Jo. Dgjoj, tani zoti për të bërë një korrigjim. Ndryshoi para europianit. Ndryshimi i logove në kushtet e marketingut është gjithë e prarueshme, por këto ndryshime ka drejt gzimit duhet bërë sipas disa parimeve, në kuptimin që absolutisht po gzimit vetë drejt. Po mirë, mirë, mirë. As gjithë këtë. Mirë, o manush minutë. Fua këshillin bashkiak, po ti ndërkohë the që vlera më e madhe është populli blenjat. Po. Merim në një mbrëmje pra. Këshilli bashkiak pra është populli. Jo, mos se është populli vonjat, këshilli bashkiak, nuk janë ata. Nuk e di çfarë luaj bëhet atje. Atje çan PD sa të PS-s, nuk është populli ella. Aty është parti. Ka drejt i dhe kështu në Po çfarë që ka populli vonjat bashkiakun? Të kujtohet parë një vit e gjysëm kur kam kërkuar opinionin e tifozërisë së Vlonjate për trajnerin e ri nga ta kemi? Ha, çfarë thon? Ditën tjetër shtypi juaj? Ha. Tallin në Vlorë nga Idrizi, kërkon nga tifoza trajner, gjithë shtypi. Okej, okay, e bën Real Madridit, e bën Barcelona. Po janë dy gjëra të ndryshme. Tema diskutohet me tifozat, trajneri jo. Sot i president, fal. Shikoj edhe një herë, ne nuk kemi vot boka efekt shtypi shof zot Idrizi. Po çe ka kjo? Mendoj se s'e konsideroje. Jo, më jon të konsideroje as mase. Dhe sa jam këtu me ty sot në Teatr Sar, ti kupton vetëm. Trajneri janë trajnerët e ekskluziviteti i presidentit kurse sistemat, sistemat është. Okej. Sinan sa vite i ke dhënë vetes tënde për këtë aventurë sportive? Do të thonë sa vjet do durosh kështu? Jo, me që kemi këtë me që kemi këtë mikun tim që është afër Budës, domethënë Buda për të bërë princ donte 3 vjet kohë. Un princ nuk bëjmë dot, po të paktën brenda 3 vjetë duhet të paktën të hedh hapin e parë. Hapim i parë për privatizimin, nëse nuk fillojnë stadet e privatizimit, unë të rriqem. Nuk kam kuptim. Do thënë, je në periudhën që do të zgjidhësh privatizimin, pastaj të vazhdosh. Por ndryshe, patjetër, nëse nuk ka privatizim, e përsërit, e kam përdorur të drejtën time të budallëgut shumë vite. Këtë vit them ta mbyll. Nëse nuk ka privatizim, unë të rriqem. Le të vazhdoj këshillin bashkiak me strukturat e tjera si këto. Sepse është pak fyese për mua të dëgjoj këtë historinë tetor në dorë. Erdhën parat e Vlora, se erdhën parat e Vlora. Dhe kur të shenjit e histori, unë paguaj dhe kam gjithmonë të njëjtin histori. Pra, është, nuk më duket normale, nuk e di nëse për ju është normale. Të paguash parë dhe të marrësh gjithë ato për sipër. Do të bëja një pyetje zotit Idrizi. E keni privatizuar, jeni pronari pjesë të ajo. Jo, dhe zotria, po ta vini pak. Shikoj, kush është problemi i ty fuqisë? Çka po them, largoni politikanët nga bota e futbollit. Shikoj, duhet largosh politikanin nga futbolli. Vjeni re pak më pas zotrin që ka financuar flamurtarin. Lutem, nuk është pus naftë thotë, në ironike, me që një nga kompanitë mia merret me petrol andaj ku jam unë. Okej? Ama problemi tjetër është shumë i thjeshtë fare. Është shumë i thjeshtë. Edhe një, zotri, këto bilancet e mia të këtij pusit naftës, unë si do t'i mbaj? Pra, dhe abuzivizmi ditë kush është? Ai e dinë thotë që ne kishim borxhe. Unë nuk kam privatizuar. Borxhet merr me privatizim. Nuk e kemi gjikën këtu, mos flasin domethënë. Jo, edhe një, jo më s'është nuk ka s'ka lidhje me gjikën kjo më kur. Nuk ka lidhje me gjikën, këtu flasim për. Jo, më është një term i përgjithshëm. Unë nuk kam privatizuar flamurtarin marr për sipër borxhet. Unë administroj pjesërisht flamurtarin për 2 apo për 3 vjet. Këto vjet marr përgjegjësi, unë s'ma përgjegjësi për gjëra të tjera. Kapitalizmi do të na lodhë gzimin. Jo, futë për çala një minutë. Ne kisha një pyetje për zotin Xhizë, se ai ke këtu. Vetëm ato deriçkë duhet të shpëtoj. Tani ato deriçkë që dalin tifozët që pse aty më të merrove. Është skandal. Tani mos thuaj që nuk vin stadium ata, ikin minutën 70 për asaj tani se më trove. Ikin për asaj pas minutës 8 ku janë tifozët. Pas minutës 75 ikin për shkak të kësaj arsye. Nuk lën ndeshën, struken në incep. Merr kamerën dhe shikoj pas zonë ndeshën, nuk ikin, po nuk kanë dalë ku të shkojnë. Jamati. 6 pikët që ju hoqën flamurtarët ishin dëshkim i luftës tuaj personale. Patjetër, patjetër, patjetër. Sepse do të thoja këtë tjetër, ne gjithë e dimë shumë mirë sistemin, se çfarë piramidali është domosdoshmë sistemi borxheve në gjithë klubet shqiptare. Dhe s'mund të thuash drejtë gishtin vetëm tek flamurtari, që flamurtari pas ka borxhe, pas ka probleme me futbollistën kontrata dhe me trajnerin. E kanë të gjitha klubet edhe është plagë e hapur për gjithë futbollistët shqiptarë.
Minus 6 pikë për flamurtaren dhe askush tjetër nuk rebeloi. Domethënë vetëm ju personalisht dhe tregon që ndjeshmëria këtu është e fikur. Po pra, në intervistën tuaj përpara disa viteve kur nga folur për diën të rrugicës së Spal. Fatkeqësisht profecia ime u realizua. Pra bëhet fjalë për një mënyrë selektive të ndëshkimit. Dhe çudia më e madhe është selektiviteti anti-shtet. Domethënë as ju nuk e keni akoma nuk keni hetuar të plotë ngjarën se çfarë ka ndodhur. Pse flamurtarët janë hequr pikët kur flamurtari kishte kaq buxhet në federatë i paguonte këtë? Ishte një kapriçë ime apo ishte një dëshira ime për mos të hequr dorë dhe një bindje ime për të mos u bërë pjesë e antiligjit në Shqipëri? Edhe sot e kësaj dite që flasim ju këtë nuk e keni hetuar. Mua për këtë më vjen keq. Kjo që duket kapitalizëm. Kapitalizmi im fillon dhe mbaron te pagimi i taksave qytetarëve të lirë. Lojtarët e mi janë të vetmit në Shqipëri që paguajnë realisht atë që marrin. Nuk kam unë lojtar që e ka borderon dhe në bashki edhe në vend tjetër. Ai që merr 10.000 euro do të paguajë patjetër 3.000 euro këtij shteti shqiptar, si gjithë të tjerët. Mm-hmm. Dhe pikërisht për këtë unë të shkova. Është absurde kur mua Federata Shqiptare e Futbollit e nderuar tashmë, jo më terminologji të nderuarit, pra frymorët e nderuar, pra u shëmduar nga ajo, se u ke shkuptuar metaforën e presulcionit. Në po, ta sjeroj dhe këtë me që ke patur me rakë, më kanë thënë që njerë inderuar i gëzim, ka thënë që Sinani ka egzageruar me temi prostitucion. Unë nuk flasë për prostitucionin e ati lojë që me ndonë ju, asë dhëtërin e federatës, flasë për prostitucionin moral dhe mental. Është një term që ka yrë për erë të parë në moralin kristian të të menduarit, ku bëhet fjalë për ilegalitetin dhe për gjërat e jashtëligjshme. Pra, po të shikosh, dhe në filmat e Hollywoodit të viteve 20 apo 30, flasim për një prostitucion mental. E ka përdorur dhe Mourinho në kampionatin italian. Se kanë patur që shkoja me ulësishëm se e kanë marrë. Jo, po pritet. Lutem, nuk është faji im se kultura është çorapia, po çorapia, çfarë metaforë ishte çorapia? Çifliku, kemi ca gjëra. Ka shumë. Ai të marrë një gjë, shiko. Ato ke marrë një gjë përdor, 6 metafora. Ka përdor një minutë. Të bëj një shpjegim. Ke përdor 6 metafora dhe do numër minus 6 pikë. Okej. Po na lekë metafora fare. Manushi është merakli për çifliku, nuk e ka fjalën për çiflikun e Orwellit. Për fermën e kafshëve apo çiflikun e kafshëve. E kupton? Redo, jam i sigurt që e ke lexuar, po kje parasysh në momentin kur derat morën pushtetin, në krevatët ku shkuan te krevatët për të shtrirë hoqën çarçafët. Pra deri mund ta marrë pushtetin, po me çarçafin nuk e pranon. Ti je i sigurt për këtë? Dakor? Ku ti jemi të qartë. Unë i dashur përdor metaforën, nuk është fajim se pjesa tjetër e antikulturës ka këtë limit. Dakor? Flasim për çorapet, për cilë çorape ke fjalën? Çorapet e grave. Ja shikon? Ideja është do të teçi ideja ideja. Do të teçi prap pikë tjera. Po na dëgjojnë tani, po na dëgjojnë. Ata ta mbyllë këtë metaforë çarave. Ku çfarë synimi kishte? Nuk ka, është një biznes i dikujt, mos ka asnjë lidhje fare. Unë them shumë shkurt fare që nuk kam bërë kontraband, nuk kam kaluar kufirin shqiptar me pasaportë pashlishme. Nëse dikush vetë krenohet që thotë që unë që i rinë time kam bërë kontraband me ora dorësh, dhe çrap e krash, unë si kam bërë këtë. Okej. Jo, ky është kush që nuk shkon këtu të skuptoj. Nuk ka shumë rëndësi. Nuk është fyerje kjo, nëse është si fyerje ti që mund. Ngjecim aty ku thatë çfarë dhe nuk e përfunduat historinë e djemve të rrugës Spal. Çfarë do të thojë me këtë? Pra, ana personale e kësaj çështjes për mua duhet të mbyllet përfundimisht. Le të flasin institucionet, veprojmë në anën institucionale. Pra, nëse ke një hatërmbetje me këtë ose me atë, zgjidhe si djemë të rrugicës Spal. Nëse atëre ke marrë përsipër që je një zotëri i maturuar dhe realisht përfaqëson institucionin që je, atëre shko në alfabet dhe mëso shkronjën U. Bëj një kthim në shkronjën U dhe kuptoje ku jemi. Para në emisionin e fundit vitit shkuar ne kishim ftuar aty pikërisht ku jeni ulur ju sot, Erjon Braçi, një deputet i Parlamentit Shqiptar i cili në shumë tezat që ngriti tha ai gjë që na ngacmoi pak gjithë. Në futbollin shqiptar akoma nuk ka asnjë biznes të rëndësishëm që të investoj. Pse në një biznes i rëndësishëm nuk e shef akoma si frutdhënëse këtë lloj investimi në futbollin shqiptar? Ose si një biznes, si do afrojmë më shumë biznesin në futbollin shqiptar? Me që jemi në këtë periudhë në... Po pra, shaj që po thoshim pak më parë, biznes do thotë aritmetik. Dakor? Mirë, po në rast si konkret, ju mua më keni futur në aritmetik. Më keni futur x-at, y-at, z-at. Pra biznesi shumë i thjeshtë për të bërë nëse duam ta bëjmë. Nuk ka asnjë biznes në Shqipëri të hyjë investoj. Sepse futbolli është industri. Domethënë Spanja nuk është rastësisht sot në atë ku është, Anglia nuk është rastësisht aty ku është. Sepse janë vende të industrializuara. Ne nuk i kemi këto shanse. Po. Kur po flisnim për modelin e biznesit ne duam si ende flamurtare. Keni parasysh kanë folur disa herë për Borussia Dortmundit. Ka një ngjashmëri me mënyrën e financimit. Sigurisht ne nuk bëjmë kurse ata e një majë e zbergu të këtyre. Po ka një shoqëri turistike fluturime që për një bilet të prerë nga tifozat, një pjesë të ardhurave kalon klubit. Interesante. Pra ka një mënyrë komunikimi, ka një mënyrë ky biznesi për të bërë nëse bëhet, por nëse unë do të dal e përsëris këtë, sepse këtu e kam pikën time të më të dobët, atë pjesën e bolshevizmit mental. Domethënë vjen dikush që rinë në shtëpi gjithë në perëndis, nuk punon, është dembel, pi kafet, merret me ty dhe fund fare të pengon ty. Nëse nuk pritet ky sistem, nuk kemi të ardhme.
Pra është ajo presja e pafund në politikën tonë, në biznesin tonë, presje. Unë duhet vë një pikë. Nëse e vëmë, hajde ta vëmë në të kundër tri që mund. Pati edhe komunista dhe kapitalista si janë atje, ma shpikoj që këtëse. Ata janë rregull. Në Kinë praktikisht kjo pjesë është në Kinë i ka të dy sistemet praktikisht. Prandaj ka edhe një shprehje që thuhet një shtet dy sisteme, flasim për Hong Kongun dhe pjesën e kontinentale të Kinës. Për sa i përket futbollit, sigurisht i kthehemi atë planet që ju that 35 vjeçar, praktikisht presidenti aktual Xi Jinping ka rreth 3 vjet që është zgjedhur. Më njëherë kur zuri vendin e presidentit, për sa i përket sportit, tha që do fokusohemi edhe tek futbolli, do të realizuar një plan praktikisht 5 vjeçar. Ata llogarisin që deri në vitin 2020 dhe kanë rreth 50 milion fëmijë të cilët praktikojnë sportin e futbollit, ndërtimin e 70.000 fushave dhe aktualisht kanë hapur rreth 50.000 akademi ose qendra sportive praktikisht. Domethënë kjo është dhe ata i 70.000 ose ke mos 700.000, se 70.000 70.000. Sa 70.000 janë. Edhe kishin edhe 100.000 lojtarë të që nga pak niveli lart, thoshte që Kina mos e shikoi më sa po zgjonte 80. Nuk e diesh pak bazën e Kinës së Shqipërisë. Dhe projekti ishte 760 miliardë euro. Ata i bëj kur i thon gjërat, thoshte se Manush, 760 miliardë euro ishte. Do flasim pastaj, 760 miliardë euro deri në 10 vjet ishte 760 miliardë euro. Deri në 2025-ën 1525. Kiara, cila është kënga më në mod tani? Kënga më në mod. Nuk e di a e ke ndjekur top listën, që janë to 50 këngët më të mira të muzikës moderne. Kush është tani që është vend parë? Çdo mëngjes. Tani është Andra në vend të parë. Kush e këndon? Është një vajzë e cila sapo ka publikuar një këngë. Gjithatë e çuditshme janë që ka ca këngë që nuk dalin kurrë nga kjo listë. Që janë publikuar gjatë verës, kanë qenë bashkëpunime. Si bën refreni kësaj, si bën refreni? Skasi ajo. Si si si? Skasi ajo, ajo, ajo. Përveç saj, duket me dije ore. Bonbon. Po këngë me shampanjë, këto i dim në udhash ne kështu muzikë ndërkombëtare. Po e bukur është që këto vazhdojnë të qëndrojnë dhe të dëgjohen dhe të votohen pafund. E morë vesh Don Sinani që në muzikë biznesi funksionon? Se funksionon biznesi? Ka funksionuar gjithë. Ka më shumë mënyrë metaforë shprehje, po ta vini re për shembull ka disa mënyra, ne ke vetëm një mënyrë. S'ka çorape aty. Ej, më duket pjesë e tij. E mbytëm një herë pjesë pas pak do të flasim sërish me zotin Idrizi për Mercato. Në fakt bëhet fjalë për dy emra që mbase më duket e pamundur afrimi i tyre në futbollin shqiptar. Gjithashtu do të diskutojmë edhe për vështirësitë e Shkodrës sonë.